Një 65 vjeçar me inicialet APL ia mësiu që këtë sasi të heroinës të transportoi nga Kosova për në shtetet evropiane. Synim kishte që rrugën ta bëj për mes pikës kufitare të Kosovës dhe Serbis në Merdare. Megjithatë, ai u zu të dielën nga policia Kosovës. Hetuesit kanë hasur në indikacionet të dyshuara dhe kanë ndërmorë kontroll të detajuar duke u mbështetur nga njësitjet e flotës policore dhe kanë arritur që në pjesën në bagaj të kamufluar në gomën rezervë të automjetit të gjenë 20 paketime të substancës së dyshuar narkotike të llojit heroin e cila është e prezentuar këtu para jush. Vlera e kësaj sasie, drejtori antidrogës në policinë e Kosovës, Reshat Murseli, tregon se është mjaft e lartë. Njësitet e forenzikës shëndrore kanë prezentuar në vendin e ngjarjes dhe kanë bërë ekzaminimin dhe procesimin e provave të gjetura dhe kanë konstatuar se 20 paketime janë në peshë 10 kg e 60 gram substancë dyshuar e llojit heroin, të cilët tani më janë të konfiskuara. Vlera e kësaj substancë narkotike sillet rreth 20-25 mijë euro për kilogram në tregun vendor të Kosovës, e që dhëtë për logaritej si vlerë rrëth 200.000 dhe rrëth 250.000 euro si vlerë totale. Si pas jetimeve, destinacioni i këtyre narkotikve në rastin konkret është i destinuar për tregun jashtë Kosovës gjithësisht vendet e BE-s. Murseli ka thënë se kjo sasi e heroinës dyshohet se erdhi nga Irani ose Turqia, atë ishte duke transportuar një person me nënshtetësi kosovare dhe kroate. Njësia antidrogës tashmë ka nisur një plan taktik të koduar pika 2, në bazë të së cilit po zhvillon kontrole me selektimin e disa automjeteve. Në rastin e sotëm, aksioni është zhvilluar pas disa informatave që policia e Kosovës i mori nga burimet në teren.